Mevlan Shaba ditën e sotme ka publikuar një foto me Petro Xhurin nga një drek e shishme në Tiranë dhe duket se tashmë projektet muzikore mes të dyve do të jenë super gati dhe për më tepër mund të themi gjithashtu se bashkëpunimet janë shumë të frytshme dhe Mevlani ka treguar gjithmonë se drekat janë konsensus i bisedimit midis artistëve.